Sot po e njohim dhe po ju prezantojmë një ambient biznesi të ndodhur në katin e dytë nga toka të një godine në qendër të Durrësit, ambient i cili mund të jetë i përshtatshëm për shumë lloje biznese si studio, si zyra apo si klinika, në varësi të qëllimit apo dhe për kthimin në apartament. Atëherë, këtu jemi në hapësirën e ambientit të biznesit, i cili ka një orientim perëndim, gjithashtu ka dhe një dalje në ballkon. Ndërsa më tej vazhdojmë tek ambienti i përbashkët i ambientit. I cili është i ndarë me një ambient tjetër dhe këtu kemi tualetin i cili është 100% në pronësi dhe i përket këtij ambienti. Atëherë, kjo pronë disponon 47 metra katror totale ose 43.5 metra katror të brendshme dhe është në shitje për një çmim 115.000 euro i negociueshëm. Për gjithë ju që interesoni për një ambient të tillë në zonën e qendrës, mos hezitoni të na kontaktoni. Faleminderit.